Bravo. Zotrinë, ju falenderojmë në ratë të parë për klikimet e shumëtma. Tani jemi mbledhur këtu për të bërë një demonstrim pasi video e parë ka kaluar mbi 1 milion klikime për një javë gjysmë në shumë faqe të ndryshme. Ka shumë? Po, në shumë faqe të ndryshme, është përdar mbi 20 faqe, po t'i bledhës të gjitha mbi 1 milion. Dhe më shumë që nga ka bërë përshype se mbi 60.000 persona nga ka ndërguar mesaje drejt për drejt, duke nga thënë herojnë të Vlorës, herojnë të Shqipërisë, Vlora heroike dhe kështu me radhë. Kjo është gjë pozitive, shumë e bukur, nuk e prisnë kaq të madhe. Dhe të gjithë këta nga ka bërë një pyetje, që ka thënë, aman nga tregoni, ju lutem shumë si me rrugë i flakë, që të ju në temë, qa be, si është. Dhe e morëm vendimin, kemi një sistem shumë të thjesht që është këtu, e kemi bërë ka stile të thjesht, që njerëzit ta kuptojnë si me rrugë i flakë. Dhe sistemi më i thjeshtë që ekziston. Ky këtu, ëh? Po, ka sisteme më të rënda se ky, më të fuqishme se ky, që bën për çdo gjë, më të përparuara. Ky sistem tani do t'rregojmë thjesht qartë e pastë si me ujë flak. Në rregull? Kemi ujë në shishe, jedhim ujin. Po dio. Ka dio normale. Ky është uji, ëh? Ka dio. Sistemi molekular i ujit që të serën njerëzit është H2O, që do të thotë 2 hidrogjen, 1 oksigjen, 2 gazra. 2 gazra më të fuqishme. Okej, okay. E mos a ishë kamë. Dy gazrat më të fuqishme në botë, kur bashkojnë, kthehen në lëngë. Mos harron që hidrogjeni është gazi më i fuqishëm në universum. Dielli punon me hidrogjen, që kthehet në helin dhe është energjia më e madhe në botë. Kuptoni? Po. Tani, ky gaz, të dy këto gaze më të fuqishëm, nuk janë të dëmshme fare për personin, për individin. Nuk është si gazi. Gazi, për shembull, është helmusti. Për ata që janë me tension, për ata që kanë probleme me zemrën, kur gatuat, është shumë i rrezikshëm për shëndetin. Kurse ky gaz këtu është i shëndetshëm, sepse oksigjeni që prodhon uji është shumë i shëndetshëm për trupin, është lloj sigurie në park. Po, normal. Me pemë dhe me oksigjen. Edhe hidrogjeni është shumë i shëndetshëm për trupin, sepse trupi i njeriu ka përbërje molekulare hidrogjeni. Pra, ky është sistemi më i pastër në botë që mund të përdoret për gatim, mund të përdoret për të gatuar, për të bërë kafen, për të bërë mëngjesin, drekën, darkën, çfarë duan njerëzit. Kupto? Për të pritur miq. Për të pritur miq. Po do mui. Po. Po po. Un bush plot. Me thënë se kemi nevojë të vemi në Central Park ne për ajër. Pastër. S'ke nevojë fare. Un bush. Tani, i vëmë tapën. Kjo priza, për qëra shë bëndë kjo priza? Po mund në shpjegu është me vëmë. Korendi për? Kjo priza për qëfar ishte? Kjo është sistemi, stimulusi. Stimulusi është korendi. Korendi është një lampë dhomzhumi. Nxitësi. Nxitësi, stimulusi. Është një dha, si një lampë dhomzhumi që është 150 watt, ose 200 watt sa të duash ti. Dhe energjia njëmi fishohet. Me pa korend, ke të drejtë të fitosh energji pa fund. Kupton? Kjo është fuqia madhore që uji ka. Është pa dëm, pasi ke të drejtë të marrësh ajër, oho, tërqef. Mund ta mbash tërë ditën kështu, të bën edhe mirë se të zgjon. Ë? Është shëndetshme. Është shumë shumë e shëndetshme. Shikoj tani. Sa shpejt mori flak uji. Shikoj sistemin. Ja, filmoj. Kemi flakën. Dhe s'ka tym fare. Tym nuk ekziston. Kështë tym? Asër të keqe. Asër të keqe. Asë tym. Ka tym? Zero. Po për diegur diegam, a? Fuqia është shumë e madhe, pasi hidrogjeni arrin 4000 grad. Atëherë hidratacioni kësaj është 4000 grad. 4000 grad. Shikojeni tani 4000 grad. Shikojeni fuqinë. Kjo është kompensatë e kompresuar. Kjo është kompensatë e kompresuar, druqi është direkt bambam. Kjo është domani. Wow. Kjo është tani një plastike shumë e thjeshtë që në sekondë. Po. Ty më bën plastike, a? Jo kjo. Ty më ska fare. Tani kemi ekurin. Ja, ekuri në sekund. Shikoj, e skuqi direkt. Shikoj.
E pe se scuci? E pe? Duceți si cu niam de metalurgic unel bazan. Zic că e scrivi, e scrivi. Nani se E scrivi direct. Po sa do kshu Elbasanin për ta për ta skuqur, e puni. Tani, kjo mbiqë është mirësia e Zotit që Zoti ka bërë tokën 3/4 ta ujë, jeni 4 ka bërë tokën. Edhe neve 3/4 ta ujë. Shikoj tani këtu, Zotri, kthej këtu. Kjo si që është këshu, bëhem 5 cop, 1, 2, 3, 4, 5 dhe përdojë për gatim. Gatua, skuq vezë, skuq sistemi guzhinës. Sistemi guzhinës është më profesional, më sistem, po këtë dretë gatua është falas, në regull. Ta një do thua është ti qa bëhet me tapin. Tapi këtu, tapi atje, tapi është kone qepës. Tapin a do një tap topin e ndurë. Tapin e kemi në vlorë, sepse tapi është si kone qepës që s'kishin drita, ndisnin o pingën për të shikuar të filani zë jërë miqë. Drishtus. Tapi së në punë fare. Tapi ka dalë jashtë lojë, pasi tapi është në vlorë. Në rregull, jemi rregull. Ne jemi gjithë. Po. Ë? Shikoni të çfarë fuqi gjigante ka, shikoj. Shikoj. Se kjo e kur të se pa besues mi. Jo, është e besues mi, ne po shikojmë se ta do një kosishë. Po, në të njëjtë kohë, po ta vesh në beton, shikoj beton. Po, edhe betoni jep rrezonin se. Aty arrin dritën e diellit, shikoj atë. Po, në e gjunë e diellit, në gjunë e diellit. Po. Fantastik. Tani, fuqia e ujit është pa fond. Në gjurin e diellit det. Shikoj tani, fuqia e ujit është pa fond. Me ujë mund të punojnë traktorët në buqësi që të lërojnë. Nuk e nevojë të thuash buj fshatarëve buqësor që të thuash mbillni kungu, mbillni bostan. Mjafton të japish energji falas, buqësia rrin gjalla në Shqipëri. Shqipëria bëhet shteti më i fuqishëm botë. Gjithë kjo energji djegse këtu vjen nga ky tubi që vazhdon qarkullon, nuk vazhdon qarkullon. Këtë mos vjen sistem qarkullimi. Dalë molekulare i shpejt. Këtë mos vjen. Shumë njerëz e quajnë të thjesht, por nuk është aq thjesht. Ska zhurmë, as një tymë dhe nga sekundi. Imagino tani 7 copë si kjo, gatuan, në restorante, në shtëpi. Si qytet bregdeta, turistë të fërë gjumë rëhatë, pas i shtesi. Ne punojnë, Kjo energji është edhe korrenti falas, pas i gjithë gjeneratorët, po këtë kesh gjeneratorë në biznes në shpi, punon e ujë. Korrenti është falas. Energji është falas, traktori është falas, a bukë flejtë gjumë, dhe shio jetëm. Jemi regullë. Fantastike. Zadë të gjithë?